ka i dita. Oh, që kë vesh flajtë në tyben ka... O knaqë, o knaqë. O lojnë, o kështu si kur ti... Dy Ramazona për me heri kësha një nuë. Bravo të kur, rëdejnë se fërë pe qaj, hama kryu gjithë ditën të mbërtit, bëllë mirë. Alaj, kur se ko mishti agën në TikTok që ka flenë, me thonë që shtë në gjinuë të Ramazoni. Anë talkingin po makë nënë të kryta shkëndere që ki? Ok. A po më gëllë diqka? Ku jam? Ashtë Ramazan. Ku jam? Ok, jenë shpe porë, zotin prese. Ku e mërë me prej? Prese, na ke jetë ranua krejt, jetë ranua, jetë ranua, jetë ranua. A bës, a i luat e të më më kalzu, a me prish, a mës me prish? Me zërë nuk i nuat. Ku është me zërë? Ramazan, jo, me zërë nuk i nuat. Me gjithë qef e me hakikat e një nëjone. Une ku me thunë stasht edhe nonë, se janë atë ranua. Dejnë se fërë për rëndë tupi qaj. E shkap ju për ngaj, unë e se për rinë që të rështaj. Kja pishe vetë nervëz. Jo, është për shë. Sa oti 12 ditë së të flejtë. E shka kam lidhje me shatu dhe që jam një është e isha hata. Pa si jo, pa 12 nuk i një është flejtë. I te gojnë anë e shtanë e më qakate kri. Fërë, qërë e dira. Tre Ramazona i kisha një nuë. Qërë e dira. Je, bra, Og, hajt! Dobre me zërë preshe, ata biko t'u, sabra, ata biko t'u. Jo, s'ma dhe t'a shuji, hajt! Ani, ani, hajt, hajt, se me dhe që njën era hajt. Me këtë nervuës, hajt, ti bërë një që deshti se në kështë pështurë. O, heç, halahile! Hajt, hajt, hajt! Ku, hajt, ishë më qofë. Uajnum! Më dhe ka tha ujnë, dhe ka ju. O, zhashe, si ujnë ashtë. Nih pjera budal. Ani thejken këtë vakt, apë do uj. Uj. Uj të ftaft për frishit. Budal bëj shpjera budal. Se shirë ma budal se tjetëri. As lojnë me vlejt kukut që tash me pas pasit cigare. O sali. Shkrev zemë. O sali. Uj, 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 faqja zez. Për shaj të bo poqit zatë. Pa këqire urën, tre ura ven mu që me bo diska t'ka hongër që përguzej me thonë. Shka kam lidhje marun me urë, shka mu këni gjohu. Pa Ramazoni dytë, pa hasi fyre qulqyshe qulqyshe dhe je dik dishto të flejt. Ja, ku... Ti ke i kell shupirdet bre zërti dhe vëroft, ti kell shupirdet. O, ku ku për mu shesh... Ma ke bo këtë shpin, kusit t'mort ha. Shlojnë ash me dik nish. Kusit t'mort ha. Shet që dhe ma budal, shet tjeti shka mërë mukin i tjek. Shka pja unë zho udhen mare. Shka pja unë zho mare udhen këtë Ramazan. Oti ma se një mjese zoti ty nuk të regjistrën heq. Nuk të regjistrën zoti ty se ty nuk zoti nuk t'ka në listën e njerëzve ty. E shka me... Ko, se ti je budal, shka t'kallon, shkallon, kallon nga krej. Kjene musa firësot që une vetë t'ashtë më shku me pje lakumin. Me ora. Me ora. Qime se vim brum në lakum tash. Tash. Pa tja që ish boti i fmija që pasha zëtin. E qëli, e qëli që manin, që? Ako kësi milit bërë? Asi manin, që? E qëli, që? E kopi, o valoj e kopi lakumi që manin, që? Ma brej shofi? Që, që, që? Që? Jo, ma, këtheni, a i tjetëri thekja për do uj, ti lëkup, mëtë nëm kolma në onat, mëtë ma... Breshe valohi se që shte ty bënd ke bo, ti me të pejnë gjëna në shkifte të tërë. Nal, shka pjo baj, brone? Që shflar mërë njëri dhe në tremëra, je bodol mërë tje. E shka me bo, unë, shka me bo, shka me të anu. Muqu, me dole në shiher, me mona i haqa, me takuna i kshaka, me bo t'i qka. Nuk ka gjiru të kuë në qebe, je bo si me konshtat zonë. Demni mërë haqa, vaj, në qëni punë të juja. Pusit morte, që lukant, atje katastrofe. Koj? Pusit morte, ha. Hajt, ma se më shërda, hajt. Ma se më shërda. Një shpi. He, zhëtë, zhëtë nuk. Valoj, bo, valoj, veç më sorshin sa ta më safirë që pa jo kaldu s'ka me lonë. Hajt, pa më shumë shumë shumë. O, valoj, pa jo kaldu s'ka me lonë. Hajt, që i pon të ua? Pa jo kaldu ty me ka me lonë. A mure vesh? Kërë. Edhe qështë të, që qa pëtëm. O, pasha, pasha, pasha që të zë. Mamare, pasha që të zë. Se të kalonë, kalonë. Mamare, qa pët baj. Qa pët baj. Qumëre pët i skabër, shku shkëraj drua t'i skabër. Qe mës përmani? Qërë? Qe mës përmani? Ja, kënira, kënira në qie bëtën kënë. Po shka, shpiteme, ja, shpiteme, ka më den? Pusit, mor, po vjeni natë edhe për këshive. Po shka? O, valoj, hërën bone, këshive. Hërën a bone.
Hrna bune, qire, qire, qire ka njënën, ka njënën, qi ka vogën aty 5 vjeqe, qi ka ljudes, qire, edhe mi ka njënën po. E ljudes, a pe njënën për mua, a pe njënën për mua. Zavni, ha. Qa kene bre? Pa qire bre, pa qire bre, qire bre, qire. O, ka pres, qa thaj se lëkum, diska? Bina, bina, lëkëm e di uqe. Nane, bre, jo, jo, ma lëpreshe. Ka bre, jo, lëkum. Jo, lëkum, qenë fjak dyte ka shti. Fjak dyte ka shti të qyrti, ja? Pa kap, kapjet e pinë. Asht me orra apo, e? Freshe, kët. Ja, jo, jo, kur se prinsi? O, jo, jo. Jo, jo. Kame? Aja, apo dhe malina uja, të më dhe. Jemë qina në gjuna me to. Jemë qina në gjuna me to. Në pshede, në në janë në tërënaj. Që që, hane ju ka njërë. Sot vinë dojtë, këna ju ka lëzu dojtë. Po, në i në rinu, shë valoj neve së përra një. Apo më gjemë një ratë, frrrr. Që të këmë jalon lakon. Hajde, fërë! Qërë lëkurë, që të re? Hek, mamëre, hek, mamëre. Apo që të bëjmë më morë që atë një mërë? Hajde, fërë! Hajde, fërë! Që bënë janon zë dëdru, që? O, se në qofën, bre, lem njëra, hajde! Lije, bre, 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 Çe për, çe për. Plaç si ora be. Hajde, si të mort. O plaç. O plaç. Ku pa ne? Plaç. O plaç. E për sharis. Kuku. Kuwa. Mu ka deg vi çopa. Ku më shku? Ku më vi çafën plak? Shitoro, e çe di. Jën tra numër i madhe i bukën, hinë, që shpia më ka posë i stacjani autobusat. Hinë, janë i dilë tjetëri, hajt, boc, hajt, ka me thuj qafë e nëne. Ko, kërkush në barë, ata ja kanë fut gjumë që jone. Jo, alo. O, shalin zheshe, bre. Mero me bëllë i sy gjumë ja. O, një shpirë, o, budole hajt. Vika i tjetëri, apë dhe i gotë uj. Një uj mund, Ramazan, apë dhe uj. Të më kesh ku qëklëk, qëklëk, e qëklëk. Vise kësa thonë më shma dhe nja, kuku për për më shma. Tjetra, apë dhe lakum, me ora, kuku. Preshma për më një dhermëshin më janë ullë. Nja, dë, tre. Koko, shkaj, shkaj, oha, e kënaqin, tanë që i masë slakumit, ma kesh lypë cigaren. Kuku, ani o në cigaren, që shmë namazane për meni cigaren, kuku, ku që kësha dhejës një katole. Që të kësha dhejë katole, shkaj, pëse. Qklop, s'pa ban me të pare në dhejë, qklop. Dejnë pët, be ma i shpëzore. Jo, s'pa në shpëzore, mi dhe për isha që vetë katole shpëzore. Tap shkone, shale shkone. Hajt, bab, hajt, ta thej, shale, ta thej. O, va, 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 va. Shet ish hingruja, unë e tap për fëmë një të qikone nolla. I leci vjet, që jam të një heq. A jom shordhu unë. A nuk për di gjonvi që jam të një heq. Pasha em një në zotit. O. E, mërë, shale, ja ke njës me full që ta është vetë me veti. A Ramazani, a nuk pedivës ma mirë ka me t'ja fut gjumë edhe në. Letë bojnë me qa duhe në ta se edhe pa kam janis me thonë me ordhaja, a për do orizë. A një orizë, o kuku, për ma mirë me flejtë, ma mirë pasha zhoten, mos bona me hurë, me familje e me shpi. Zdja dulë shta së gjoki djekësa i pa djekësa e pleta. Beni Dioliam qatë, beshë, këtër, mësi qëqëqërëm, mësi qëqëqërëm, beshë beri qëjnë altë atë, hajë Dioliam. Ane, no, ane, hajë, shkote. Hajë, përshë se gati i fëtoj flokën. Hajë, zira ogën. Flokën dulë. Qipësin e këtina me pasën shpje veç edhe 200 euro, mësëm 2000 edhe 200 euro mi pasë, bërqë. Që është thujnë, takseratë. O, bodalë. Hë bëdoll, hë sali, për këqire urën edhe qire urën, qire, 6.40. Qe, a jam të flejt me urë, a këtë rëmënë? Qe, a jë të flejt me urë, a këtë rëmënë? Për dhemi, për shkajni të ranë umbre, shëpi. Për 10 minuta i fëtori, zëti, o, pa i kalëzu, hëgjës, ka tunis ka me daunë.
Ua pat po hërës ka bine. Ka me po mërë dhe me hajt. Qo mërë se edhe 20 minuta e fëtore vijë qitar më sa fi... Eeeet! A gotë, qo ke qit? Qa ke qit? Qa ke me qit? Si ke shqiptar që se ka qit ka rrez? Qa qa? Rrez ka qit ka dhe dëpite këm po. Qa shte që s'ki qefti, a bëdim? Ati që qi me gazet kështi qi hëp. Oh, si këtë në herë? Si po, si këtë në herë. Ja, pe qenis në nëm vakti fëtore ta? Jo, bëdim arë ndoj. Do s'to ka këtë me blje, po ty bëna të kore se pasë. Shoka! A me borë dhe benzis, për shkallon? Shoka! Që ka dojnë ata, që është farë cilë? Ja ujë, se më lio që ma herët, me ujët, ki në ojët shumë. Që u bërë se për vinë dojtë. Pa që në mërë se 20 minuta e fëtori mërë kërkasjena mërë kuku për juve. Ku a ne, këna me hongëra? O, flok, që shane që ty këne me hongë të vëllinë? Non, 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 non. E ti, shtë ajo, për një nëse mërë. Me lomesh për lorë, sa në leftir ka jute? Me lomesh për lorë, taj si për rrën. Shirën? E pëse më shmoqunë si fërën e? Që nuk për më në shka qëri? Shirën, shirën e këmë qënë usën të dëve, që s'po të zhej milion ose i ka përtit një dite. Kona? Hajt për se edhe nej dit ka me shku krejtë të dhe. I kështë po më marën pitën para hunva, që i ke thonë? Qënë bre, qënë bre, qënë se hërë po! Ako, qënë bre, pa ma di shka së fisi vjetë që jam të njëheqë. Je valohi në qiepe, që ja që ropat, o, vjen. Se a që morë me të nusë steme që ropat në telë qënë? Po i gjithë, o, ku për ishe namazan, asë për dishe shka po nëse, asë për dishe shka po nëse. O, da thë se me ti po nusja hërë në bërë, o, se... Hitë qënë të një bre, së fisi? Pa që Shka me rathinim për drëm se me di që... Po e në erdhën dojt. Që erdhën, pashtë në rathinim. Qumra më stanzeon pak si qu. Kalzeju dojve se s'jam të njëhe. Hajde! A erdhën, a? Dit falju, dit falju. Hajde, hajde! Po heqe që ropat. Po e në një pej për papu që ogës. Heqe që qepe, heqe që qepe, heqe që qepe së lëpune. Heqe, heqe, heqe pak, heqe pak, heqe pak, heqe pak, heqe, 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 Qëta ma kumë për edhe... O diri e qëllë, kumë i ta hongë ta... A ma jesë tokëna, ma jesë tokëna, ma jesë tokëna... Që huna për... A që që këti e la... Dilë mëre përcillë, dilë përcillë, dilë përcillë, dilë përcillë... Ka dole, dale përdet, ha, përdet që shte... Ka dole... Jo zotit i vrofët... Për për edhe që... Shtë ka njëra di këtë vrë qiste... Po e me dy kjerë të Ma që qërdi, kjerë një të pësire dhe kam, një të pësire dhe kam, zëti, po në kom dy që mi e vitë batiri me grue! Tire më zia, zëti, o për minoti vi më në nëzor nërë! Zëja, pas ka mo, lëkom pas ka mo, lëkom pas ka mo! O drje që lëk, ik be për joshtë! Hajde, më zë, hajde! A ma si majt? Jem qupak, jem qupak si funet se ti... Vesh ma nëse nuk di... A dollat plasim shka i jetat e mbjet njoli bur... A pusit mor që dhe vesh... Pusit mor të është... Qëti në dyre? Tash që shto... Qëti në tjetërën dyre dreqje ta... Në si fel për mështi me nama... Kuj kam që ropa? Kafe mos i masa s'kena më najtë nditin këtu hez... Që për këmë hongë që atire... He... Po mor se tjerë... Ullishtë... A je bëndon, qysh oga, që nga ta, a pa hang, të nditën për i rot, ti vjen morë me thonë s'pa gjerej se ka po vjetë, lije më s'ta gjerej, se... Pas pa hang, oga ditën për po flan, të nditën për pa hang, shtu si për lije se sërti e Ramazonit kjo, s'kani një kur mëre të njetën për kur e martu, në qatë vetive ke morë e kur e martu, pa gjerej, tri herë e këmë thonë tim, të akorde ke këmë thonë përra që të të me ke kesh me tonë. Kur s'm kalzën si sani? Qo, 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 Ma t'ja ka me që gjolli jam, t'ja nisim për... Pa ka buk me moz, a lënga t'i shka. Po, pobre, po që atë ekipi i kushtim furt, dhe i sot bon, pehojnë nga që t'a lënga. Hajt, hajt, shumë, ne, pa. Shumë, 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 shumë.
Po çfarë do të të spaçojmë atë? Jo, pak çisëm harakor bre, o bre vetë është e dashni bre. Se çka ti duhet alisa tjera ty beja. Ja, to se kisha pas kur që valla. Ej, mutra jave. O valloj ti o çu me djalin që ti. Çfarë thot? Lije me çka të hap të çajin e po. Çe o çu me djalin që ti. Po o valloj prom se i bon atritepsia, për den, e kam jet ka gja shumë që pulën e qita, se veç e ndziva, e qita jash bash me rize, djatë të nëtë mirat, për shtë njëre veç dhe lemë në këmë qitë, so bja prish pak, atë me një këtur ljukëthin që qita shpët vitë mirat materiale. O valloj sa lihin, ju, o valloj që shkesht të kalëzuti, o valloj se ti ra heq, o valloj se hingjina me ta heq, asë në petë ras, të ndite në sjebe përren, ty i bërë, në ka pru, me shpjeshtë në shpjeshtë, në ka pru, edhe për mdo këtë pahatinca. Po valloj pa hatin të djali që shkallze djali na unë e tha nër qepe u mërtep ke diçka. A përdem, pa hatin të akshtu nuk e thira heq. Jem e se, i ti nuk e kjenë mujnë Ramazan që a hekum na pejtina që vallojve që vje morëm i thirë policin. Pasha zëtën më treja me pëha. Vesh me djali në vëgël pë. A gjiraj. Po e teze, ama teze. Pa bre, nusë me ka qërë të të tjerë, të të reja qëfarë. Lije që nuk një nëjnë për tybe nuk rrinë një anë më malo, o valon kanë mjetë anë që atë. Që ta është dhëtën, se firmi kryë, bëllëm thajë e nusë e ramize të ime, më hollën e pëti kryë. Për me ke i nati, se dishka në këmë qëllu në dësin gjera në shampën janë, me si me sikër dhe... Në shke si fyrit, hajtë më në aljatezës. Ai gore më çfarë po më sot. Po ai gore, më s'te thër më nuk jam kur. Ata për çka ke zotë shkum prishni ti më hapni atë ti apo më sot prek. Ai më drejme më sot po doll. I se valloj marrët për mandë thaj nuk e padumë shkum me mor bile me bujta dinë për ti. Vallohi ja ti ze. Mes babra gore se kemi këtë çipa banë gore. Ali të drejt. I më sot po doll çte. Ai më çu bana bukën Allah i. Pat bo. Se jam akone mira rë me çvis vesh. Ai më drejme. Ai më drejme. Hajt. Hajt se për marrë çatë si çatë se për na hançani a dikësh. Hajt bëtë e me palim dire qëmë, hëngsh me lukë dykati që për të bjerë me më thjesht dhe Ramazan që shtë. Hëngsh me amëm, të thirë në vakë së fyrit, teze pa lidhje. Mo ka për mërë me këtë teze nënë, se na luve krytë, që ashtë ke puna jote, thërë samë, thërë na këshëm, thërë, që ku ma punë që mund duhe se edhe Ramazone nënë dhe që ka punë të shakrytë, nuk të këmë rakur, nuk të këmë rakur nënë më zdbije, se valoj ftyrën për furët bukës të akstili. Non è stato. O ga dhe që po flenë ditën, që po dhe të pëtë rëjtë se për mire nga për rejke, kutinë e lëkumit nër krevet. Mëre, thash nga qebet me milë se kena poskur, milë e lëkumit i kështë. Pasha, zërë, ti në mund gëjtë lëkumit që dule me morë një qelën atë. Që zdull? Për, me që ramizi me gruet dhe flakën qitë në kanë, ha. Me li më së të tërë. Senon. A për që është me morë qatë të psi qatë jetë? Tu se përna që ataj lëbati e ty për kjerë që i bërë. Oh, që është burë, që është të delë dhe pila. Ata në gjypa. O të gjyftë, o të gjyftë ka plakë. O të gjyftë edhe ty për isti. Hajde sa një. O, hajde o, këse të të thirë kesh. Hajde o, hajde o, hajde o, hajde preshe. Lije bre, hajde preshe, ha. Hajde o, hajde o, hajde o,
Të kena thirë pëse të ku? Nanë, mështë... Më në ju pëse a kemë simë se nësë kamerë e qëtë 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 Mësha i ka fojë, të sali mësha i ka fojë. Se shumë keni bërë zho bashkë kina konë që të... E valoj, sali nuk bërë nëzë. Shka shumë ke bërë zho? Se e ki mëshën, ty të dhe e di. Shka? Ka gjeru të njetën, nuk më nësh ma gjeru mo. Nuk më nësh, po dje kesh, zërëtit kuptëm. Mësha gjeru se nuk po më nësh, ta përshë pa flatën ditën, në rëvëstën kërën, pi për të djolit, dhe thejeve televizorit, ti këtë televizorit, nuk je për ma gjeru. E pulen që shka heka, e nëzona, e pëlluva, e ziva dhe në fëzërim u ndonë me hangëra? Hangëra njëftar, pra hangëra njëftar, me dhe ti djolë, kitë pa telefoni, e hangëra për njëftar. Shafi, hangëra njëftar. Edhe mësh ma gjeru në bili, nërë bra, pak më më thije zotin e shpis, ha me juve, bili të ditën i agrohi lëkumë, atani. I hanë. Jone që ta shtazë. Valoj, ma gjeru t'i janë, qoftë ta me t'ia. Po shëfi shpirë ta ki aninohet me langë me shëfi ku ashtë iftarja ti. Që ka hi breva bre pusit, po ka dole brese. Ka që me mush këtu tavolinen, me pite, me pute, me oreze, me tana. Po duhe mush. Edhe plus me si gjukë. Ata si gjukë që ja kom plirë t'ia kësë knaur. Jo me langë. A që shonë për si gjukë në sifirve me t'my t'u të kunë. O sa gje? O ne ujte moj për funi, të ndit. Jo, pra pa tham kështu. Ujtë në ditë për funi e mërë? Jo, pra jo, po pa mërshiti goja, se jo me ljangë për në kështu. Ujtë për funi? Ja, ja, ljongi, pa tham. Ljongi. O, no. Ha, pra. Ja, o, në ljangë, mirë. Hajde, pra, në mërë, për të ljojme. E posë në sëmësinoni e mërë. Qështë? Hajde, re. O, ishë bo pulja me rëzë. Një me arë. Ta në zëma, si jap që zë Qështu se përndo në qëve dhe të nëjë marë. Gjolli janë mërë, mërë gjolli janë. Shkëpina mërë, shkëpina mërë. Shkëpina mërë, veç i shka të kallë. Hajde, përpina. Kusë mërë të të të. Jo mërë. Së fyri u krye. Qështë e qëri krye? Nësa është mërë melion sëtë? As njët jo arë. Usë jo mërë. O, meni, o që që për i thëmë? Qa me bo mërë tash në antë? O, ti bënë se ti hanë të ditën tiza, o lahper! O, jo! O lahper! E lahper! Per! Pusit mërë! Qire? E ty zotit ta bovë qaren. Pusit mërë. A zotit jo vrat. O, kam jo vrat zotit, veç edhe zotit është të këqyrë, një vikend më jo vrat, pa pëdër me lanë zotit, a për jo vrat me pushk, a me shnaj pjet, a pëdër me jo shkel kërja s'ka dreshin. Qe, për thuhet me bëdol mësë në Ramazan se nuk mënja qenë. Po t'ja gjumë, po t'ja gjumë. Po t'ja gjumë, oj, Sofi, mos hinë gjuna me shpirtin tënë se nuk i, oj, Sofi. O, nuk i me këna gjire nej, Sofi, ooooh! Te hrasë më gotërën ta e me se veç a jema djenë. Oj, motra jeme! Si e sakëm heqë valla se tu po lafë me diorin e me këtë kljopëm. Shkaj si fyri! Ta është ta si fyrë, dhej kush më në me quës, kem qa mi po. Hajt, motra jeme, hajt. Hai, vuoi tra me?